Disa orë para votimit në kuvënd të reformës në drejtësi, Kryeministri Edi Rama bëri thirrje për konsensus me opozitën, duke u shprehur i gatshëm për kompromis dhe negociata deri në minutën e fundit. Kam qenë, jam dhe do të jem deri në orën 10 të datës 21 korrik për konsensus. Shefi i qeverisë zbuloi shkakun që sipas tij negocimi deri në të zbardhur të ditës së sotme mes Angela Ganchit, Ylli Manjani do erdh Blykbashit, dështoi. Via e kuqe e Shtetit Bashkuar dhe Bashkimit Evropian ka rezultuar e pakapërcyeshme për pretendimin e Partisë Demokratike për të hequr nga projekti kushtetues operacionin ndërkombëtar të monitorimit dhe për të ndryshuar kornizën e vimtarisë këtij operacioni në funksion të pastrimit të sistemit drejtësisë. Edi Rama foli për herë të parë në emër të Aleancës për Shqipërinë Evropiane duke garantuar votën në blok të reformës, por gjithsesi të pamjaftueshme për të arritur 94 votat e nevojshme për miratim. Prandaj, i bëri edhe një herë thirrje ndërgjegjes individuale të deputetëve, duke tentuar të bindë se nuk po e shesin votën. Thirrja ime për ndërgjegjen e çdo deputeti opozitar nuk është as blerje dhe as dhunim i konsensusit. Po detyra ime si kryeminist mund mos lë gur pa lëvizur nga muri i shurt i Partisë Demokratike, jo për esapin aritmetik të qeverisë që unë drejtoj, po për llogarinë morale të vendit. Pothuajse në fund të këtij udhëtimi negociatash dhe marrëveshjesh për reformën në drejtësi, kryeministri i njohur demokratëve këtë merit. Partia Demokratike ka fituar në këtë proces të gjatë dhe shumë vështirë të gjithë atë që i takon. Dhe sinqerisht e komplimentoj Lulzim Bashën dhe ekipin e tij për rezultatet që kanë arritur. Por Partia Demokratike as mund të kërkojë dhe as mund të marrë atë që nuk i takon. Kreu i qeverisë u takua mëngjesin e kësaj të martë edhe me aleatin e tij, të PD-s, Shpëtimi Drizit dhe deputetin e kësaj force politike Ajshi Frakipi. Vetë Rama nuk bëri komente për mediat, ndërsa i Drizi tha se në mungesë të konsensusit, PD-u nuk do t'i jap votën pro reformës, por do të kërkoj referendum. Ne e përshëndesim takimin e djeshëm të zotit Rama, zotit Basha dhe zotit Meta, megjithëse PD-u si parti e katër parlamentare duhet ishte pjesë e kësaj tryeze. Qëndrimi i PD-s i ka hershëm dhe i përsëritur edhe sot para jush është që në rast se forcat politike nuk e gjen kompromisin për nenin 88 dhe besoj që nuk mund t'ja mohojmë shqiptarëve reformën drejtësi, atëherë ne jemi dhe kemi thënë që duhet i drejtohemi popullit për referendum.